Ish protagonistja reality show Big Brother VIP Albania 5, Greta Kazazi, ka shkaktuar jo pak dyshime me lëvizjen e saj më të fundit në rrjetet sociale. Përmes një imazhi të ndarë në profilin e saj në Instagram, ku shfaqej e buzëqeshur në krahët e partnerit të saj, Ono, sytë e të gjithëve u fokusuan tek një detaj specifik: forma e theksuar e barkut. Kjo pamje mjaftoi që ndjekësit të bindeshin se çifti ishte në pritje të ëmbël. Shpejtësia e përhapjes së fotografisë u shoqërua me një lumë urimesh dhe pyetje shkurështare nga fansat, ndonë se audienca e saj e rregullt u habit, pasi aktiviteti i saj i përditshëm virtual nuk kishte dhënë asnjë indicje të mëparshme. Përballë këtij fluksi aludimesh, vetë Greta zgjodhi të thyej heshtjen për të sqaruar se si qëndronte e vërteta. Me nota humori ajo theksoi se imazhi nuk reflektonte realitetin, por ishte thjesht produkt i magjisë së editimit digjital. Ajo shoqëroi zbulimin e këtij rrengu virtual me deklaratën: 9 muaj, jo, 9 sekonda Photoshop, as sikur të ishte edhe në jetë kështu. Me këtë gjë, ajo ka treguar që ky lajm nuk ishte i vërtet, por ishte një rreng që ajo i bëri ndjekësve të saj në Instagram. Megjithatë, ajo ka shprehur që dëshiron shumë që në një të ardhme të ketë një fëmijë me partnerin e saj. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit tonë. Ju faleminderit!